Hajde, ço. Çup, çup, çup. Hajde. Baba! U zgjova. Jo. Hajde. Erand. Sot nuk do të jesh te stalla, do jesh me Elinarën. Se s'ka sot te stalla. Hajde. Wake up. Hajde shefja më e mirë këtu. No. Ti si unë qenke komplet. Tu, tu. Hajde, Elina. Çu, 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 çu. Hajde. Shefja në aksion, duhet edhe tjerët t'i marrësh në kontroll. Më kanë plas ujnet. Më kanë plas ujnet. Sot jam me të vjellta, nuk jam mirë. Më dhemb këtu, Alba. Mu këtu në mes. Te barku? Duhet të drejtohesh te Plevica që me të ndihmu në rast se ke diçka keq. Jam çamur, jam çamur. Jam çamur, më dhemb. Jam shumë çamur. Oh. O, ça çamur që jam. Hajde, bisha! Hajde, se kena punë sot, vetëm të qofim. Ylli, sot do t'jesh te kuzhina me Big. Bashk edhe ti edhe Big Basta. Ska. Ska. Jeni nga ky lloj tjetër i femrave? Kujtosha se u merrshe me meshkuj ti. Oh. Ti qenke, e, ke kështu gjatë. Oh, Alba! Më lë tani. Zgjo. Ç'është kjo më? Po i ka si Të Po ti presin gotë, ti njerëzit. e kërfemeria, unë jam po s'ka rënë gongu punës. Po ka rënë. Ik tash. Hajde, ka rënë gongu. Për gjithë ka rënë gongu. Hajde. Ka rënë gongu. Wake up. Hajde, bisha. Tu, të të bëni masha. Mos më përndiq, për duro. Sa Hajde, të hap hajde, syt. Duro, thash. Hajde. Wake up. Ui, wake up. Ai më flet për gjëra të tjera, në mënyra të tjera. U mundova me zgju pak? Jo, ta nduelis përsi. Gongu ka rënë. Hajde, wake up, wake up, wake up. Hajde. Wake up. Ska. Jam e mbathi, Alba. Ah, okay, sorry. Hajde. E çveshemi, e të çveshi o vlla, e pam të gjithë tentoj. Tentoj ta përdhunoj. Të lutem shumë mos ma. Hajde, se gongu ka rënë. Presin gjithë Andrea të bëj gatimin e tij të famshëm sot. Du, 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 du. Si pas ka qenë zgjimi për robt, si pas ka në ditë ka qenë. Du, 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 du. Bum, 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 bum. Jepi tash. Dy, zgjohë. Okej. Okej. Hajde tashi. Dalë më të. Se do ta heq prapë jorganin. Mo jo se jam e brek më se më Hajde. Do ta heq prapë jorganin. Jorganin. Andrea. Jam e brek Alba, jam e brek. Të pret kuzhina. E po zgjohu atëherë, që mos do ta heq jorganin. Hajde. Hajde Andrea, hajde, hajde. O Alba, jam e brek. S'më intereson, duhet zgjohesh. Hajde. Ik maj se kam, shikoj që ky qorri Hajde, tuaj se që nuk të shikon. shem. Shife, Hajde, sy e ka për zgjo, shumë. Zgjo. Ai, ose s'ka ngel Do ty me të pa. zgjohem Alba, po prit më vej gjaku të këmbës. Se S'ka prit. s'ka ngel ty me të pa pa prekje. Po. Hajde, ço. O zoti i madh, unë them se janë këto. No, do ngrihem, mirë, do ngrihem, do ngrihem i tash i dale moj. O Alba, Zgjoni. Për t'ja heq këtij unë e jorganit. moj ja, ua, moj kupton ti? Jo prit Ja. moj. Ja ku ke kejsin këtu, Zgjo. merre me kejsin. Jo, me kejsin të zgjuaj, ke kry punë me te. Hajde Ylli. Hajde Ester. Casey. Wake up. Është zgju dhe Casey, po don me flejt. Gjithë janë zgju tashi, përgjegjësinë e keni vetë. Pa ju zgju. Nuk e faj ti, ka faj Danela, Danela. Shefja duhet të jetë e para që çohet. Hajde, wake up. Duelin, duelin. Zgjoje Anduelin Alba. Se jo, më ngela, pse vetëm mua jo atë? E zgjoi Limi Anduelin. Janë zgju gjithë. E i shefja në krye të detyrës. Atentat Kejsi. Hajde! Shpejt o! Do ndryshoj veshjen. Elinara, ti je shefja ime, sa harrova. Jo, Andrea, ti je te kuzhina. Andrea, ti je te kuzhina, ta ndryshova. Meqë kishe dëshirë. Jo, ti do jesh me Big Mamën. Big Mama është te kuzhina. Ti me Big Bastën. Andueli me Erandin që ishin për te stalla, do t'jenë me Elinarën. Mu kam interesun te kuzhina, sa vetë janë? Do jetë Big Mama, Andrea, Nur dhe Gani. Te kuzhina? Te kuzhina, po. E tash ti kush ke Big Mama, ke une, Big Basta, po. çka u bë tash? Sa vetë jemi në kuzhinë? Jua kam da pra se kaq janë detyrat për sot. Nuk mund të komentoj më shumë. Aha. Lutem. Se ta thash, e din? Sa do gatuj une, edhe pastaj nesër Rrini si doni atje, mm. se po më intereson. Wake up, wake up, wake up. Ti të marrin të bëj krevat, të futen në krevat. Nuk është. Tonti. Do të protestosh e dhuna ndaj burrave është njësoj si dhuna ndaj femrave. More vesh? E, e, tallu, tallu, po e ke, e ke në dorë shansin. U djegën orat prej diellit. Dezhuri. Që da. Në se s'le ka shumë ti kurrë. Mhm. Qeshur është ligë. Unë për vete... Oh, oh, oh. Ylli, çpohu se të kërkon kryeinfermierja. Që të bëj ai? Të çpohet, të çohet. Nuk e ndëgjova. Çohu, çohu. Ka maru gongu. Faleminderit shumë për interesim. Andruelita? Irana do jesh shumë Po, shumë se të kërkon kryeinfermierja. Ka nevojë për ty. Kam ja çpu dorën apo çfarë? Çpo ti, ashtu ço ti thotë re. Çohu, kur nuk çohesh, ne vazhdojmë të themi çpohu. Në rregull. Ester mirëmëngjes, ah, si këshilltare e qeverisë së re, mund të them jam shumë pa qejf. Kur shof një person më merren mend, më vjen me vjedh. Qysh e merr ajo Po, nga stomaku.